që syt duhet të jenë tek kundërshtari i vetëm që ju konsideroni e që është majoranca kundërshtari politik. Por, si po shkon në opozita drejt zgjedhjeve të 2025-ës, me luftën më tepër me veten e saj, apo me konkurencën në majorancën? Pranon më tepër peshorja aktualisht, janë bërë hapa për para? Tani unë nuk dua që të bëj ato gabime për cilat i them dhe kolegëve që nuk duhet i bëjmë. Ne duhet të ndalojmë së marrë me njëri tjetrin, duhet ndalojmë përdorin foltorin e parlamentit për të marrë me njëri tjetrin, duhet ndalojmë këto akuzat që gjithë secili e di që nuk janë edhe të drejta, po që nuk janë dhe reale, me të shitur e të blerë, me fantazi, të cilat u besoj që nuk na kanë bërë mirë asnjërit prej nesh, edhe duhet fokusohemi aty ku është vëmendja jonë tek njerëzit. Sot ne patjetër duhet që të kanalizojmë të gjithë këtë inatin opozitar, qoftë që është në parti, edhe atë që nuk është në parti, shtresën e mesme. Harxuar më tepër energji. Janë harxuar fatkeqësisht. Janë harxuar fatkeqësisht, është një kohë e cila nuk kthehet, kështu që shpresoj që ka ende kohë. Sigurisht që ka kohë përpara. Partia Demokratike është një parti që ka lindë momente të vështira edhe që gjallërohet e punon momente të vështira. Kemi kaluar situata akoma edhe më komplekse dhe unë jam e sigurt që do e gjej forcën për njerëzit që presin një zgjidhje të zgjuar e të maturuar nga ne. Po, edhe diçka, protestat vazhdojnë poshtë balkonit doktor Berishës. Mendoni, i përshëndesni, duhet vazhdojnë të jenë sepse kanë mbështetësit e tij. Berisha ka elektoratin e tij, por këtë gjë si e shihni, po merr unë patjetër që jam koshente që kanë mbështetësit e tij, ka elektoratin e tij, po unë ato protesta ku marr pjesë, unë besoj që i përshëndes, për të tjerat nuk kam komente. E qartë. Faleminderit shumë zonja Tabaku. Faleminderit juve.